Biblioteka Halid Efendi në Sllupçan. Viti 1992 ishte vit i rizgjimit fetar, kulturor dhe politik. Në aspektin fetar, kishin ndodhur dy momente të rëndësishme, që do t'i japin një frymë të re dhe shumë intensive aktiviteteve fetare në Sllupçan. Rikthimi i Hoxhë Jakup Asipit nga Gjermania në vitin 1990, ku kishte qenë që nga viti 1985 në cilësinë e imamit të Leverkusenit dhe marrja e detyrës si ligjërues në xhaminë Halid Efendi në Sllupçan. Kjo solli një gjallërim në jetën fetare, por edhe në shumë fusha të tjera, ku rinia do të aktivizohet me aktivitete të ndryshme. Po në këtë vit u themelua edhe Lidhja e Rinisë Islame me qendër në Shkup, e pastaj edhe në Sllupçan u themelua dega e kësaj organizate rinore. E frymëzuar nga këto aktivitete, rinia e Sllupçanit mori iniciativën që të themelohet një bibliotekë në fshat, e cila njëherit ishte e para e këtij lloji në tërë komunën e Likovës. Fillimisht u themelua Këshilli Organizativ në krye me Hoxhë Jakup Asipin dhe anëtarë të këtij komisionit ishin Fejzullah Arifi, Sead Ramadani, Sabit Sadiku, Bajram Ramadani, Xhabir Ramadani, Azir Avdiu, Mevludin Avdiu, Selim Shabani dhe shumë të tjerë. Këshilli organizoi një mbledhje në xhaminë e fshatit me xhematin të cilit iu prezantua vizioni dhe programi i kësaj biblioteke, me ç'rast u mblodh një sasi e konsiderueshme e të hollave për themelimin e kësaj biblioteke. Edhe emri iu vendos në atë mbledhje, Biblioteka Halid Efendi, për respekt të hoxhës së famshëm të Sllupçanit, Halid Efendiut, i cili kishte shërbyer në këtë xhami që nga viti 1893 e deri në vitin 1933, kur edhe kishte ndërruar jetë. Objekti për këtë bibliotekë u zgjodh te mektepi i fshatit, i cili në atë kohë shfrytëzohej për disa qëllime si ofiqari, klasa të ulëta të shkollës fillore, zyra e bashkësisë lokale e më herët edhe si ambulancë mjekësore. Ky objekt ka qenë i lënë vakëf nga vetë Halid Efendiu për mektep të fshatit, që do të thotë në përkthim bibliotekë, i cili është shfrytëzuar për mësim besim. Biblioteka u furnizua me libra nga qytetarët që i dhuronin. Edhe pse ishte shumë modeste, kishte libra nga të gjitha sferat, si ato fetare, po ashtu edhe letrare e shkencore. Përpos si vend i librit, bibliotekën rinia e asaj kohe e përdorte edhe për shumë organizime të tjera shoqërore. Organizoheshin kuize të diturisë, aktivitete sportive dhe tribuna fetare e shkencore. Kuizet e diturisë organizoheshin gjatë muajit të Ramazanit, në xhaminë e fshatit dhe në nivel komunal, ku përfshihej qyteti i Kumanovës dhe fshatrat e të dy komunave, Pra, kuptohet në atë kohë komuna e Likovës ishte bashkuar me atë të Kumanovës. Aktivitetet sportive organizoheshin për festën e Kurban Bajramit. Për herë të parë janë organizuar në vitin 1994 e kanë vazhduar si gara tradicionale sportive deri në vitin 2001, kur edhe filloi konflikti i armatosur në Maqedoni. Pas këtij viti nuk kanë qenë të rregullta, edhe pse ka pasur disa përpjekje që të rifillojnë. Në këto gara zhvilloheshin garime në gjuajtje me pushkë ajrore, tërheqje litari, atletikë në disa disiplina, çiklizëm, karate dhe vrapim me kuaj apo siç njihen në fjalorin tradicional ikdile. Këto gara tërheqnin shumë pjesëmarrës dhe shikues që krijonin atmosferë shumë interesante. Siguroheshin shpërblime të shumta dhe atraktive dhe kjo ndoshta edhe ishte një motiv shtesë për pjesëmarrësit. Një ndër aktivitetet më të theksuara të bibliotekës ishte edhe incizimi dhe shumimi i ligjëratave të Hoxhë Jakup Asipit në audio dhe videokaseta, të cilat pastaj shpërndaheshin në të gjitha anët e trojeve shqiptare dhe më gjerë. Nga ky institucion u mor iniciativë edhe për botimin e disa librave me karakter fetar, që ishin nevojë e kohës. Po ashtu, për respekt të kësaj biblioteke, edhe pse aktualisht nuk ekziston si institucion, janë botuar edhe disa libra nga autori Fejzullah Arifi në emër të bibliotekës Halid Efendi. Në kuadër të kësaj, biblioteka është marrë edhe me iniciativa për organizimin e emisioneve fetare nga viti 1994 e deri ka mesi i vitit 1997 në Radio Albana në Kumanovë, kurse nga fundi i vitit 1997 deri në vitin 1999 në Radio Horizonti, e cila ka qenë e vendosur në fshatin Mateq, prej ku transmetohej sinjali. Biblioteka Halid Efendi ishte një fole e diturisë, kulturës dhe sportit, nga e cila rinia e Sllupçanit i priu shumë lëvizjeve dhe ndryshimeve që i kërkonte koha. Ishte institucioni që i dha Sllupçanit një dimension jashtëzakonisht të rëndësishëm në shumë sfera jetësore, duke mos e përjashtuar edhe atë politike, sidomos gjatë fillimit të viteve të nëntëdhjeta, kur ishin themeluar partitë e para politike shqiptare. Kjo bibliotekë fizikisht ndërpreu punën e saj në vitin 2001, kur edhe u bombardua objekti në të cilin ishte e vendosur.